Këto zgjedhje ne si parti kemi qenë vetmuar, kemi qenë në aleancë me qytetarin shqiptar, ndërsa partitë tjera i kanë pat koalicionet e paralajmëruara paraprakisht, dihet botërisht që BDI ka qenë në koalicion me LSDM, ndërsa ajo që ishte risi ishte një koalicion i fshehtë mes VMRO-s dhe aleancës në disa komuna dhe VMRO-s dhe Besës në disa komuna tjera. Po t'i shohim rezultatet e zgjedhjeve në Struk, Dibër, Gostivar, Bogovinë, Negotin, Vrapçish, duket qartë bashkëpunimi i ngushtë mes aleancës dhe VMRO-s. Ndërsa po t'i shohim rezultatet në komunat tjera, Bërveniç, Tetov, Teart, Saraj dhe Çeir, duket qartë një koalicion mes Besës dhe VMRO-s. Edhe njëherë, falemendroj gjithë votuesit për mbështetjen. Rezultati për ne është solid dhe ne do të vazhdojmë të luftojmë për këto vlera që afrimon çështjen shqiptare.